Pra dua ta theksoj se ka ndodhur një kidnapim klasik nga forcat sërbe. Policia Kosovës dëshiron të theksoj se njësia policore patrulluese e Kufirit ka qenë me detyrë zyrtare në pikë statike në vendin e quajtur Tresave apo Bare, pra territorin e Republikës së Kosovës. Të njëjtit kanë qenë duke kryer detyrat e tyre zyrtare që të parandalojnë kalimet ilegale, që të parandalojnë grupet kriminale të shfrytëzojnë rrugët ilegale në atë pjesë, që të parandalojnë grupet kriminale të kontrabandojnë dhe të shtyjnë mallat ndryshme në Kosovë, përfshirë edhe dyshimet për armatim në atë pjesë. Besoj se këtu mund të na shfaqin edhe hartën se ku ka qenë njësia policore statike në atë pikë, në një lokacion të cilën e mbulon pothuajse për afërsisht 2 vite. Fillimisht, njësiti policor në përbërje për 3 zyrtarëve kufitar kanë parë se në afërsi në atë lokacion kanë lëvizur apo qarkulluar persona të dyshuar, të maskuar dhe të armatosur, e që dyshohet kanë qenë forcat e njësiteve speciale, Serbisë. Dhe me njëherë, njësitë policore me njësitë tjera kanë shkuar në asistencë në atë lokacion, ku me të arritur në atë lokacion kanë vrejtur vetëm automjetin zyrtar dhe jo edhe 3 zyrtarët policorë kufitarë. Policia Kosovës përveç dërgimit njësiteve në teren, ka njoftuar edhe gjithë mekanizmat vendor dhe ndërkombëtar, ka njoftuar edhe këforin në mënyrë që të bëhet presion që zyrtarët policor të kthehen sa më parë dhe të lirohen të kthehen në policinë e Kosovës. Policët tonë janë policë patrulluës, ata janë paqëruajtës, ata janë zyrtarë të cilët zbatojnë ligjin, ata janë në shërbim të vendit dhe të gjithë qytetarëve pa dallim. Ata janë familjar, janë prindër dhe presin që fëmijët e tyre të kthehen në shtëpitë e tyre. Një kidnapim i tillë nga forcat sërbe, të cilat dëshirojnë ta mbajnë të destabilizuar Kosovën e veçanti veriun e vendit, kishte ndodhur edhe në vitin 2011 ku ishin kidnapuar 2 zyrtarë policorë. Pra, kidnapimet të tilla klasike forcat sërbe janë duke i përdorur në mënyrë që të mbrojnë kriminalet, të cilet janë të kërkuar nga policia Kosovës, të cilet janë të përfshirë në veprat të ndryshme kriminale, të cilet kanë thyrë rendin kushtetues të Republikës Kosovës, të cilet kanë rrezikuar zyrtarët e njësiteve të këforit, por edhe zyrtarët të cilet janë në mbrojtje ndërkombëtare, duke mos kursyer as juve si media dhe as qytetarë që në çfarë do forme atyre ju është nevojitur, vetëm e vetëm që të mbajnë situatën në tension dhe të mos ju parandalohen rrugët ilegale dhe të mos ju parandalohen përfitimet dhe interesat e tyre në aspektet financiare dhe materiale. Është e brengosur dhe dënon kidnapimin klasik të zyrtarëve të saj nga forcat speciale sërbe të ndodhur siç e thashë edhe më herët brenda në territorin e Republikës së Kosovës, pra thellë në territorin e Republikës së Kosovës. Mirë po njëkohësisht sigurojmë qytetarët tonë se policia e Kosovës do të vazhdojë me përkushtim të lartë që të kryej detyrat e saj kushtetuese dhe ligjore, të ofrojë siguri për të gjithë qytetarët e vendit pa dallim, të shërbejë si në veri, si në jug dhe si në çdo pjesë të territorit të Republikës Kosovës. Pra këto janë informacionet që do kemi dëshiru të ndajmë juve lidhur me rastin e kidnapimit të ndodhur sot dhe mund të kalojmë të pjesa e pyetjeve që të marrim pyetje kryesisht për këtë rast, po të përgjigjem nga kjo e fundit. E para, du të them se ta janë zyrtar kufitar patrulluës dhe nuk janë zyrtar të njësiteve speciale, pra është një deklarimi rajshëm i palës sërbe. Sa i përket
arritjes në vendin e ngjarjes, mund të them që njësit i cili ka qenë përbërje prej tre zyrtarëve, ka parë persona dyshuar në formën, si që thashtë, armatosur, dhe të maskuar dhe me njëherë ka dhenë informacionet për njësit shtesë. Njësit të shtesë kanë shku me njëherë, sa më parë që kanë mund të arrinë në atë lokacion, sepse ju e dini që rrethonat në brezin kufitar e vështërsojnë paka shumë edhe lëvizjet e shpeta, mirë po kanë mbri në atë lokacion dhe kur kanë mbri aty kanë gjetë vetëm veturën zyrtare dhe jo zyrtarët policorë. Sa i përket çështjes se ata deklarojnë se janë në territorin e Serbisë dhe kanë marrë persona, si që ata quajnë, kriminel dhe jo zyrtarë policorë, unë duhet që i siguroj se ata janë tre zyrtarë policorë, të moshës së shtyrë rreth 50 vjeçar apo edhe mbi 50 vjeçar, të cilët kanë shërbyer për vite me radhë në policinë e Kosovës, në shërbim të vendit, në shërbim të qytetarëve. Dhe po them që ata kanë qenë pikërisht në një pikë statike duke parandaluar krimin, kontrabandën dhe futjen e gjërave ilegale në territorin e Kosovës. Pra ata kanë parandaluar një shfrytëzim të rrugëve që e ka pengu Serbinë, sepse ata dëshirojnë që përmes tyre rrugëve ti realizojnë qëllimet e tyre dhe synimet e tyre që i kanë. Vendi i cili ka ndodhur është brenda në territorin e Republikës Kosovës dhe ne pikërisht për të hetu, për të ekzaminu, kemi dërguar njësit tona, kemi njoftu mekanizma ndërkombëtare përfshirë edhe KFOR-in, që është përgjegjës për zonën kufitare, që të jetë në atë pjesë dhe të kryejmë gjitha detyrat bashkërisht. Pra ne jemi të bindur që ata janë thell brenda territorit të Republikës Kosovës. Është territori i cili mbulohet me zyrtar policor patrullues, por varësisht prej situatës, nevojës edhe me zyrtar shtjes sipas nevojës që paraqitet. Sa i përket çështjes kemi pas informacione apo jo, ju e dini që informacionet të kësaj natyre dhe provokimet të kësaj natyre ka pas të shfaqura në baza ditore, qofshin edhe përmes zyrtarëve policor të gjendarmerisë serbe, të cilët kanë dalë shpesh dhe janë ekspozuar në linjen kufitare, përfshirë edhe helikopter dhe mjetet të ndryshme që Serbia ka përdorë në afërsitë të territorit të Kosovës dhe shpesh duke i futur edhe brenda territorit të Kosovës, dhe gjitha këto informacione janë shkëmby dhe janë nda edhe me partnerët tonë si që janë KFOR-i. Sa i përket pjesës tjetër, po them që KFOR-i është njoftu, jem duke koordinu gjitha aktivitetet me ta dhe janë duke kryu dhe edhe ekzaminime brenda në teren. Po njëkohësisht, përveç KFOR-it, thash kemi njoftu gjithë mekanizmat edhe ndërkombëtar, duke kërku që t'ju bëhet trisni autoriteteve të Serbisë, që zyrtarët tonë të lirohen dhe sa më parë të kthehen në policinë e Kosovës, pra kthehen tek fëmijët e tyre, tek familja e tyre. Çdo informat, KFOR-i na ka konfirmu se i ka pranu dhe tash që janë procedure tyne që ata besoj duhet t'japin përgjigje. Ju dini që komunikimi përmes Kosovës dhe, apo të thënë këtë rast, policisë Kosovës dhe autoriteteve të Serbisë, bëhet përmes mekanizmave ndërkombëtar dhe këtë ne e kemi shfrytzu këtë drejt dhe i kemi lëviz gjithë mekanizat në njërë që zyrtarët tonë të kthehen shnoshe mirë në Kosovë. Thënë të drejtën, ju e dini që ne si polici në vazhdimsi kemi bërë publike edhe njoftime duke thënë që individ caktuar, grupe caktuara kriminale të dirigjuara nga Serbia për qëllime, ta them edhe politike, por edhe të ndryshme nga autoritetet serbe, janë fut në Kosovë dhe ko pas kohë kanë qëllime që të destabilizojnë Kosovën. Këto informacione janë nda me gjithë mekanizmat ndërkombëtar dhe ne jemi duke punuar në këtë drejtim. Këto kanë rezultu edhe në rastet e arrestimeve të fundit, të cilat edhe janë bërë publike nga policia e Kosovës, mirë po qëllimi tyre është që të parandalohen arrestimet e kriminelve dhe të lejohet të operojnë lirshëm, të kalojnë në mënyrë ilegale lirshëm dhe të realizojnë qëllimet e tyre. E për këtë ne si policia e Kosovës jemi të përkushtuar që të mos lejojmë një gjë të tillë dhe për këtë arsye jemi prezent kudo. Ajo që mund të them është që policia e Kosovës do të vazhdojë përkushtimin e saj në rrugën e rendit kushtetues të Republikës Kosovës, të ofrojë siguri për gjithë qytetarët dhe të arrestojë çdo person i cili është i kërkuar dhe që bie në kundërshtim me dispozitat ligjore të Kosovës. Sa i përket çështjes së lirimeve dhe kushtimeve të tilla, nuk është çështje që bie në domenin e përgjegjësisë së policisë së Kosovës. Sa i përket dënimeve apo lirimeve, janë organet e drejtësisë ato që vendosin. Punë dhe detyrë primare e policisë së Kosovës është që të hetojë, të gjejë fakte, dëshmi dhe të realizoj çdo urdhësi apo çdo arrestim të personave cilët janë në kërkim.
Po fakti i kidnapimit të tre zyrtarëve policor dhe njëkohësisht i ndalimit të tre qytetarëve të tjerë ndodhur ditë më parë në Serbi, tregon që Serbia është duke përdorë forma të ndryshme që të realizojë qëllimet e saj. Mirë po, ne po mundohemi që detyrën tonë ta kryejmë në pjesën tonë dhe njëkohësisht çdo përgjegjësi e cila vjen në domen dhe përgjegjësi të policisë Kosovës ta adresojmë tek autoritetet ndërkombëtare në mënyrë që ta bëjmë presionin ndërkombëtar që qytetarët cilët kalojnë lirshëm të shfrytëzojnë Serbinë si tranzit për të kaluar të mos pengohen në asnjë formë. Ajo është njëra prej rrugëve ilegale të cilën policia e Kosovës ka më parë pat mbyllur dhe pikërisht për këtë arsye dhe ka vendosur pikë statike, në mënyrë që ta monitoroj, ta vëzhgoj dhe patrulloj ko pas kohë atë lokacion që të parandaloj futjen e kontrabandave të ndryshme përfshir apo mos përjashtuar edhe armët të cilët kanë mund të qarkullojnë në atë pjesë. Dhe pikërisht për këtë arsye, siç e thash edhe më herët, parafërsisht që dy apo mbi dy vite është duke patrulluar dhe mbikëqyrur atë pjesë. Ju e dini që policia e Kosovës ka mbyllë disa rrugë ilegale, të cilat i kanë përdorur kriminalt për të operuar në atë pjesë dhe kjo është duke i penguar ata sepse rendi sundimi i ligjit kriminalit i pengon. Mirëpo ne nuk do zbrapsemi në asnjë formë dhe do të vazhdojmë që të kryejmë punën tonë ashtu siç kërkohet. Po, vetë rasti i cili ka ndodhë të regon që ka nevoj që të rriten patrullimet apo të bëtë shtimi prezencës policore dhe ne e mbarësish prej vlerësimeve tona policore që bëhen në vazhdimësi, do të merën edhe veprime konkrete. Pra aty ku vlerësohet që do të ketë nevoj të shtohen forcat policore, apo të rritet prezenca e policisë Kosovës, normal që duhet të shtojnë forcat policore. Por na. Shqo, zyrtar policor i din të tyrat e veta se si duhet të veproj, dhe si janë të përcaktuara edhe me ligj, por edhe si janë të përcaktuara me procedurë. Mirë po nga njerë situata dhe forma e rasit të dirigjën ndryshe. Dhe në këtë rast, duke parë që ka qenë një veprimi organizuar për një kidnapim klasik, ka ndodhë këj rasht asur si që ka ndodhë. Sepse në raset tjera, normal që zyrtarët policorë në vetë mbrojtje kanë të drejtën të përdorin gjdo mjetë mundshëm. Mirë po, me qenë se thash, ka ndodhë kidnapim klasik i organizuar. Komandanti i këforit, por normal që ne kemi kanalit e komunikimit direkt edhe me komandantin e këforit, edhe përmes zyrtarëve ndërlidhës dhe në nivel taktik dhe operativ. Pra ne kemi shfrytëzu gjitha këto mekanizma që t'i adresojmë mesazhet tona, t'i adresojmë kërkesat tona, në mënyrë që sa më parë zyrtarët tanë të kthehen shëndoshë mirë në Kosovë.